urat më të mrekullueshëm dhe unik në botë. Në këtë video, do të flasim për 10 urat më të pabesueshme në botë. Këto struktura janë jo vetëm mrekulli inxhinierike, por dhe simbole të kulturave dhe historive të ndryshme. Ur është më shumë se një rrugë e thjeshtë nga një pikë në tjetrën. Ajo është një simbol i lidhjes, i përparimit dhe i ndërtimit të komuniteteve. Urat e mrekullueshëm të botës janë shpikje të mahnitshme njerëzore që kanë përmirësuar lëvizshmërinë dhe kanë ndihmuar në zhvillimin e qytetërimit. Urat më të veçantë në botë janë ato që kanë një koncept unik që të i kalon logjikën e thjeshtë të ndërtimit të urave. Në këtë video do të shikojmë urat që tërhiqin turistët nga e gjithë bota, jo vetëm për bukurinë e tyre arkitekturore, por edhe për historinë e tyre të pasur. Një nga këto është fura e Milau në Francë, e cila është fura më e lartë e ndërtuar ndonjëherë. Kjo strukturë e pabesueshme është një mrekulli e inxhinierisë moderne. Tjetra është fura e Rialto në Venedik, e cila është simbol i qytetit dhe një mrekulli e arkitekturës së hershme. Ajo është edhe një nga urat më të njohura në botë. Ura e Pavelas në Kinë, e cila është ndërtuar mbi luginën më të thellë në botë, është një tjetër mrekulli e inxhinierisë dhe arkitekturës. Ura e Oresund që lidh Danimarkën me Suedinë, është një tjetër shembull i mahnitshëm i asaj se si mund të bashkohen dy shtete përmes një ure unike. Një tjetër urë e famshme është ura e Sydneys në Australi, e cila është një simbol i qytetit dhe një mrekulli e ndërtimit. Ura e Brooklynit në SHBA është një tjetër mrekulli e inxhinierisë, e cila është një simbol i qytetit të New Yorkut dhe një strukturë e njohur botërisht. Ura e Vasco da Gama në Portugali është ura më e gjatë në Europë dhe përfaqëson një mrekulli të inxhinierisë dhe dizajnit. Ura Akashi Kaikyu në Japoni, e njohur si ura më e gjatë e varur në botë, është një tjetër strukturë e mahnitshme që përfaqëson aftësitë e njerëzit për të ndërtuar struktura të mëdha. Ura Helis në Singapur është një tjetër mrekulli e dizajnit dhe inxhinierisë. Ajo është e njohur për formën e saj spirale që përqafon ujërat e marinës. Ura Bampo në Korenë e Jugut është një tjetër strukturë e mrekullueshme që shfaq një shfaqje uji të shkëlqyer çdo natë, duke e bërë atë një atraksion të madh turistik. Këto janë vetëm disa nga urat më të mrekullueshme në botë që kanë mahnitur njerëzit me dizajnin e tyre unik dhe aftësitë e tyre inxhinierike. Shpresojmë se keni gëzuar këtë udhëtim nëpër urat më të mrekullueshme të botës. Këto ura tregojnë se çfarë mund të arrihet kur njeriu kombinon aftësitë e tij kreative me aftësitë e tij inxhinierike. Faleminderit që shikuat këtë video dhe shpresojmë që të keni mësuar diçka të re në lidhje me urat më të mrekullueshme të botës. Na ndiqni për më shumë video interesante si kjo.